Rikthehemi përsërin transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e dytë, do ndalemi shkurtimisht titujt dhe do kalojmë më njëherë te i ftuari në këtë pjesë. Ambasadori i SBE-s në Tiranë, Tarran, kërkoi të realizohet vota e diasporës në zgjedhjet që vijnë. PD-ja dhe PS-ja pranuan se nuk kanë gjetur gjuhën e përbashkët dhe fajsuan njëra tjetrën se nuk duan që emigrantët të votojnë. Me vendim të GKK-s, pak sekuestroi shtat pasuri të Redian Mollës dhe Mariglen Qatos në akuzën për dosjen 5D. Spak thosë se dysh drejtorët fitonin me punime fiktive përmes 5D Construction dhe parat investonin në pasuri të paluajtshme. Bashkia e Dropullit prej 24 orësh është nën kërcënimin e zjarreve. Banesat e fshatit Grapshu rrezikuan nga flakët që nga pyjet të zbritën në aksin nacional Gjirokastër Kakavi. Në këto pamje shihni se parcelat në dy anët e rrugës digjen dhe për një orë bllokua qarkullimi në pritje të qartësimit të rrugës nga Tymi. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erën Velia në një takim me guidat dhe turistët që vizitojnë Tiranën tha se kryeqyteti ka 1 milion vizitorë në muaj. Çdo turist është një ambasador për vendin tonë, theksoi ai. Uaratis nga burgu në Kosovë, Marko Rosic, i dënuar vetëm pak ditë më parë me 8 vite burgim dhe 10.000 euro gjobë për vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanovic. Rosic është një nga 4 personat e dënuar për vrasjen e Ivanovic në akuz për pjesëmarrje në grup kriminal. Silvinho do të vijojë të jetë trajneri kombëtarës shqiptare. Pavarësisht ofertave, 50-vjeçari ka konfirmuar vetë për Report Televizion se do të rinovojë kontratën me Kuqezin deri në botërorin e 2026-s në Amerikë. Gërmimet në hyrjet e parkut arkeologjik të Amantjas nga një ekip arkeologësh dhe restauratorësh zbuluan një varr monumental. Ai mendohet të jetë përdorur për varrime në shekullin e parë dhe të dytë të erës tonë, në kohë ka nisur puna për ndërhyrje restauruese.